Në të ditë madhe për festën e bektashive, ne në emër të Partisë Socialiste urojmë gjithë shqiptarëve të marrin nga më e mira kësaj feste, të marrin nga ngjyrat dhe shpresat që jep kjo festë, të marrin nga kjo ditë e madhe e rilindjes atë çka është më e mirë. Të marrin ata të cilët sot janë përmbytur, të marrin ata të cilët sot janë varfëruar, të marrin shpresë e gjallëri, gjithë ata që presin në një ditë mirë si dita e sotme, më shumë rilindje, më shumë shpresë, më shumë jetë për qytetarët shqiptar kudo që ndodhin. Dhe një herë, urojmë bektashin kudo në botë, gëzuar festën dhe qoftë kjo një ditë e mbarë dhe shpresë plot për gjithë ata.